Lecat kalzovat që po mjen kishoku. Cële shak? Kë baski ja be po 7 zënë vjetë që janë. Kërranceja? Nej se bas, arra jam kapak, po mos jashe për të mollote. Jo kapak po ka shumë, bas, ola. Oloj, bas, kresh është nija po na ikin që shtu të ishote. Ja, bas, me shumë nuk ban se morë, arse edhe kemi aran, edhe më të njëgjë me thohë nuk ban me shumë. Po bre, bas, mos me shumë që të pëmbot një farë lomëshe. Po bas, gjëma, bre, për të vjen me shumë, bas, gjëma. Okej, bas, s'ka problem. Qashtë, bas, qashtë, bas. Që e, që në të shnim rana. O, hajde baski! Që e, bas, qëma? Mirë, no, ma e, që shi e? A moj dole? Baski? Çuşiye, ayı mira, muhtar. Çuşiye si. Hadi. Hadi. E biraz çek ne baskı mı antmo? Merhaba. Merhaba Ramiz. Reçat o semiri. A mu ndole? Po mir. Çuşiye ne? Ty bena. Me plak e vllazën. Kret rahat. Vet çuşiye. Na, na vallahi. Alhamdulillah. Baskı mı ndole? Po, po mir, mir. Kur e on? Jo mor prom, sa ban si vakti mas dite na kësham këna më rriva dhe. Ani, mirë shëm. Qa i keni pun të atë e në Zvizra, po bëhet par bereqetja? Pa i po, bre, po vëllohi bereqeti, duhelloj qa si o mërmeni a burë se bëhet kungli. Kungli? Tre vetë. Po, tre vetë më shëfë shumë mas tina, o burë. Sa? Tre vetë. Nashin policia nuk na pa ishina mas kungli në orë të rak. Ne qa i tre të dakë ke pak. Ama na dy që ishëm ma pusht, hitë së dakë shumë, kalamohë që. 6 metra u bëj kë kalamuësi, u atë 6 metra! 6 metra ngullë për pjetë kalamuësi, të më qëtojnë me vëndë në rëmën. Të të më qëtojnë dhe me shkollin. Të të mëjt! Të të mëjt, të mëjt, që këtë gjyks me si duri këmë mëjtë. Për këmë këmë? Pa. Pa shazotit e isha vini një një ofë ditë 700, jo valoj franga këmë marë. A evra a pronga? Jo evra, taj kërë morë, dhe këmë bo evra. A evra, e që ta se pronga me vëgjële me mollës për dim në ko? Jo, jo evra, kaj këmë morë atje pronga, i këmë morë veç ka evra. Që sa e të punu atje a basi? Po që një vjetë e 24 mujë më të më të bonë, buzë. E, o që ty, bene ka rejë, po kërë kanë... Unë e marë uva të e vadite, të e prashite, e së punë bohët 2 metra, ati në 6 metra ka lamoqe. Bote se po thirë. Kam për thirë. Ty vëllohet, dhe qka, shyrën qa në ka gjithë, nëjë para punë. Qa kam më dhe? Sti ty për. Bote se po thirë. Qa kam më? Sti. A u konë që ka qaj kalamuqë jo? Jo vëllohet, që janë dyse një me shumë drejtë që janë. Vec nërë katra nuk bije, katra u konë. As një ma pak. Allah i lafja dhe rukun u burë, hitë së ka e rukë, a ke vjetë në isa, në isa. O, ndash besë, ndash mo, që 7 mujë qasë, a më bo qëri, qëri gishtë, atë që shumë kanë trashë, ej. Po, normal që trashën, pa shtikun, pa pënue, do të me vjetë, do të dalë, si s'kem në atje të rëzanon. Jo, burë, a ke vjetë, nëjë. Po, vëllohë që një 3-4 mujë ditë hitë, sen, s'kum mujtë me kopë, sen, heqë. Ja, kum harru dhe cenaltën që me vjetë, burë. Po pasha shfiqit e nëmës asë vetë që ashtu që besot cigaret veresip i marë pasha zuhet në piqë që më dollë pi burgu që nga rëkë bosja kam që cigaret veresip të ragipin nukoj pi marë pasha shfiqit e nëmës marë umë këtë. Asa jë më zohë me shka që më dhe! Ah, lë mujë shame jo në zonë t'jafë këtë lu në onën. Ah, idiot, a bre. Ah, hajtë se vini apet, jo, hajtë. O, i ikon, bre. O, po pëse ikon, bre. Po, ti qa potet ti që ike, bre, qa ke bo? Po, ku mësë me ikë si në i drëfore, kina morë promë që tu, se di isha ti a i ku ju konë në një dëshu, kina konë. E, ti qka ha mëmi potet, ti qka ke bo? Oha, një agregat e kena vidhë prome një dë dësta. Zhe, zaro koni tina. Pa, gjoj e shko. E ti qa ike pro, ti qa? Se ike ti? Ua, unë e ike a burë, se një kjerë prome kon vidhë. E shama sesh ti qa ti me sa ki qa burë dhe desh nga boni salat. Ua?